neve parat. Kush e dha këtë garanci? Kush doli mbi ligjin? Kush doli mbi APP? Domthonë të gjitha ato bien direkt te koka e Edi Ramës. Filmimet e fundit të Partisë Lirisë, ne ne vërtetuam dy elemente të ri, për cilin prokuria duhet kishte vepruar më njëherë, nuk duhet kishte pritur ditën e sotme. Së pari ne na tregoi që Edi Rama ka mashtruar nën betim, ka mashtruar parlamentin nën betim dhe Edi Rama dhe Erion Veliaj. Tha, aty po bëhet një gjë spektakolare, shkonin shar. Aty po bëhet një zinxhiri, po trajtohen, po ndahen në burim, po riciklohen, gjithë më radhë. Kjo video tregoi që të gjitha ato që tha Edi Rama ishin gënjeshtra. Gënjeshtra nën betim është vepër penale, prokuroria duhet kishte hapur çështjen penale në një shtet normal, ligjor, dhe jo kur prokuroria është sarë gjuetie e Edi Ramës. Së dyti kemi aferën tjetër, në të cilin janë të përzier të gjithë edhe firma kontraktuale, që merë parat për shërbimin që nuk e kryen, por edhe qeveria, që ka dhënë parat, por edhe bashkia, që duhet i monitoronte. Sepse dhe Edi Rama dhe Erion Velia ne na garantuan që këto po bëhen dhe në fakt nuk po bësh. Pra investim 128 milion euro, qytetarë shqiptarë do të paguanin 29 euro për ton, ndërkohë rezulton që vetëm shërbimi nuk është marrë, por do kemi paguar 54 miliard lek. Do të thonë llogaria është e thjeshtë elementare. Ke dy vjedhje në këtë mesë, e para që thotë 128 milion euro, pa. Dhe ndërkohë janë paguar gati gjysma e kësaj shume, ndërkohë aty s'ke as temele të hapura. Pra është shmenduri, janë paguar mbi 60 milion euro, aty s'ke as temele të hapura. E dyta, ke koston e menaxhimit. Kosta e menaxhimit ishte 9 euro. Keni kujdes, deri para 4 vitesh, aty paguaj normalisht, për këtë që po bëhet sot, pra inkapsulimin, si është në landfill, paguaj diku mes 11 dhe 12 euro. Pa. Sot ka 4 vite që paguhet 29 euro, pra 17 deri 18 euro më tepër për ton. Kujdes, Tirana merë të pakten 1.000 ton në ditë. Pra, me përkufizim është të pakten 17.000 euro vjedhja. Pra, diferenca, në 29 euro. Me 11. Në 12 euro, po e marë, nuk po e marë 11 euro, sa që thamë. Okay, po e marë 12 euro, për 17 euro. Për i gjë e cila është gënjeshtër, është e rreme, është vjedhje. 17 euro për ton, her 1.000 ton në dit, i thënë 17.000 euro vjedhemi se cili nga ne, gjdo dit, nga Edi Rama dhe Erion Velia. Shumëzuar për 4 vite, kjo i thonë rreth 24 milion euro. Që shkojnë ku? Që shkojnë ku? Pra, për një shërbim që nuk kryen, ku shkojnë? Me 365 dit, me 365 dit, 17.000 euro, i thonë 6.2 edhe disa bishta milion euro në vit. 6.2 e disa bishta milion euro në vit. Her 4 vite, i thonë rreth 25 milion euro. Që shkojnë ku? Abi, ku? Tu nuk hynë. Tu nuk hynë 128 milion euro është i ndërtimit, po pati dhe pati të rethamë, a i është investimi në kryetërës. Në 2012, kemi 25 milion euro që shkojnë ku, abit ku, ku shkojnë, se thot shqiptari vidhen, nuk, shiko, qytetari thjesht nuk e kupton do të që i fute dorën në gjepë, se po nuk do të i veprimi fizik, as kush nuk bëhet